Në fillim u shfaq drita, pastaj Zoti krijoi botën, ndau tokën nga ujrat dhe i populloi ato me gjallësi. Uji ishte vetë jeta, gjallëria, dinamika dhe freskia. Edhe sot vazhdojnë njësoj. Të paprekura dhe të mbrojtura nga njeriu në shekuj. Këtu, në grykën e pëlqyrës, këtu është burimi i ujit mirë. Këtu buron Trebeshina, uji mineral natural.